Të nderuar dreshikues mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se keni ardhur në minutat e emisioni Dyra. Ne takohemi sërish së bashku për të sjellë tek ju tema shumë interesante, të cilat i përkasin periudhave të ndryshme, si historike, arkeologjike, por edhe personazheve që kanë dhënë një kontribut të çmuar në sfera të ndryshme zhvillimore të jetesës në qytetin e Durrësit. Kam kënaqësinë që mbrëmjen e sotme t'i referohemi sërish një teme të cilën e kemi trajtuar jo pak në këtë emision. Do të flasim pikërisht për arkeologjinë, etapat e zhvillimit saj në kohë të hershme të dikurshme ndër shekuj, por edhe sot dhe si parashikohet për të ardhmen. Kam kënaqësinë njëkohësisht edhe privilegjin në fakt të komunikojmë dhe të bashkëbisedojmë me një zotëri i cili asnjëherë nuk na ka refuzuar sa herë që i është bërë ftesa për të ardhur në këtë studio. Ai është profesor Fatos Tartari, njohës si mirë i arkeologjisë, një arkeolog i shquar si brenda vendit ashtu edhe ndërkombëtarisht. Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se keni ardhur zoti Tartari. Kënaqësi t'jeni në studion ton. Faleminderit. Fillimisht, profesor, do doja t'i referoheshim pak Durrësit të dikurshëm dhe Durrësit të sotëm. Në këndvështrimin tuaj si arkeolog dhe si njohës i mirë i kësaj fushë, a kanë ekzistuar harta arkeologjike të Durrësit në etapa të ndryshme dhe cilat kanë qenë ato? Është provuar të shti arkeologikisht dhe në përmjet dokumentacionit shumë të pasur historik, që Durrësi është një nga qytetet më të vjetra të vendit tonë. Madje mund të shtojmë se me historinë e tij të pandërprerë, të dokumentuar siç tham, Durrësi është nga qytetet më të rralla të gjithë pellgut të Mezeut, duke përfshirë dhe qendra të famshme të qytetërimeve të lashta dhe mesjetare, si që janë Athina, Roma, Korfuzi, Korinthi, Seleniku e tjerë. Kështu që edhe zhvillimi më të shumë i Durrësit duhet kishte në kendër të vëmendjes evidentimin e këtyre vlerave e kësaj historie të pandërprerë. Por mendimin tim, unë zhvillimin e Durrësit e mbështes, jo në të ardhmen e tij, jo në modernizimin, siç mundohen të shprehen ca politikanë sot për të justifikuar këtë katrahurit që është bërë qytetit, që është bërë urbanistikës së tij. Po pikërisht për të mbështetur në të shkurën e tij, në vlerat, në monumentet kryesore që janë zbuluar dhe që mund të zbulohen dhe që mund të plotësojnë dora dorazi historinë e vërtet urbane në fazat të ndryshme të zhvillimit të tij. Po. Që nga antiqiteti deri në momentin e pushtimit turk, për arsye se arkeologjia shqiptare tani për tani këtu ndalet, kurse arkeologjia botërore përfshin edhe periudha akoma më të reja deri në 50 vjet pas. Hartat arkeologjike ne tham që janë 3 apo jo? Ndalemi pak gjatë zhvillimit të arkeologjisë në Durrës, krijimit të muzeut të parë arkeologjik në Shqipëri, si që është muzeu jonë në vitin 1951, dhe deri në ditët tona janë bërë zbulime të mëdha. Pa. Të gjitha këto monumente ose zonat gërmura që kanë dhënë një material të bollshëm arkeologjik që është paraqitur në stendat e muzeut kryesor arkeologjik të qytetit, që vinë kryesisht nga inventare varesh, nga sektorët të ndryshëm të varezës antike dhe mesjetare të Durrësit, janë hedhur në hartat arkeologjike. Unë desha t'ju vë në dijeni që e para hartë e plotë arkeologjike e këtyre gjetjeve është bërë nga punojësit e muzeut arkeologjik të Durrësit
nga vitet 80, dhe është ekspozuar në salën e antikitetit të Muzeut Arkeologjik të Ri të Durrësit. Pa. Ajo është pasuruar të zëmë, dhe është kolauduar nga një mision i rëndësishëm italian, që mori përsi për vazhdimin e gërmimeve në amfiteatër dhe krijimin e ansamblit të qendrës historike të qytetit të Durrësit, kryesuar nga profesoresha Endiera Sara Santoro, që përfaqësonte dy universitete prestigjioze italiane, si atë të Bolonjës dhe Universitetin e Peskarës. Kjo hartë është sigurisht më e plotë se harta e punojësve të muzeut, kuptohet është pasuruar me gjete të reja, është verifikuar në përmjet punëve në teren dhe sondazheve të her pasershme, pothuajse të përditshme, që grupi i misionit italian ka bërë në Durrës, duke shkelur të gjitha sektorët e njohur të antikitetit dhe besjedës, dhe duke i paraqitur, në hartën e qytetit. Po. Një hartë e tretë, që është në proces e sipër, është nga një mision francez, i cili ka përdorur për njofjere në tokës së Durrësit, në tokës shumë të pasur të Durrësit antiko mesjetar, duke përdorur këto metodat e reja që përdoren sot në arkeologji, si që janë metodat geofizike, ato sismike e tjerë, por që, si që thamë, është në proces, me gjithse është bërë njoftër, qoftë në rrethet të mbyllura specialistësh, qoftë në përkonferenca dhe kongreset ndërkombëtare, ku është referuar për rezultatet e arritura në përmjet përdorimit të këtyre metodave, në rastin konkret në qytetin antik të Durrësit. Po, Zoti Dartari, gjatë bashkëbisedimit ton, para se të zhvillonim këtë emision, ju that një fjalë shumë të bukur. Nën toka e Durrësit është muze. Nëse do t'i referoheshim metodave të zbulimit të nën tokës dhe zbulimeve të ndryshme arkeologjike, cilat janë ato? Ju jeni profesionist dhe shumë mirë dini, ndërsa sot ne shohim jetë të rënda që punojnë dhe zbulojnë arkeologjin, metodat normalisht duhet jenë profesionale, apo jo? Ligji bazë që kodifikon ose që përcakton statusin e veçantë që ka qyteti i Durrësit, si qyteti më i vjetër i Shqipërisë, më i rëndësishmi po se po, por dhe nga më të rrallët me histori të pandërprerë, si që thamë, në pengun e Mesdhelt, është ligji i vitit 1961 që e përcakton në tokën e Durrësit në tokë muze. Që të miratoj është ky ligj, duhet kalonin disa vite, kemi parasysh që Muzeu Arkeologjik i Durrësit u krijua vetëm në vitin 1951. Por puna pasionante e drejtuesve të muzeut atëhershëm, e të ndjerit dhe legendarit Vangel Toçi, së bashku me grupin që grumëlloa ai pas ti, arriti që brenda një kohë shumë të shkurtër, Durrësin ta bënte një qytet të pasur, një qytet të lakmueshëm, qoftë për arkeologjinë vendase, qoftë edhe për arkeologjinë balkanike dhe europiane. Për arsye se brenda disa viteve dolën në dritë disa monumente shumë të rëndësishme që hidhin dritë mbi një qytet shumë të zhvilluar në fazat të ndryshme historike të zhvillimit të tij, duke filluar që nga prehistoria, që nga themelimi i tij si qytet-shtet në vitin 627 dhe duke vijuar pastaj me qytetërimin helen, pushtimin romak
rrëfimin e tij në koloni romake, ndarjen e perandorisë romake në perandoritë të lindjes dhe perëndimit dhe Durrësin si një nga qendrat më të rëndësishme të perandorisë romake të lindjes mbas Konstantinopolit, duke arritur pastaj deri në vitin 1501 me pushtimin otoman të qytetit të Durrësit. Të gjitha këto zbulime u patën parasysh që në toka e Durrësit u shpall thesar i një rëndësie të dorës së parë dhe në të nuk kishte të drejtë të ndryte askush, të bësh asnjë lloj ndërtimi pa ndërhyrjen e specialistëve të fushës. Pa. Dora dorësi pastaj, pas miratimit të këtij ligji, zbulimet vijuan gjera pas tjetërs dhe u arrit deri në një kulm tjetër që muzeu i ri i qytetit ishte një domosdoshmëri. Dhe këto gjetje, këto monumente e tjere tjere, duhet të zinin vënd dhe t'i bëheshin të njohur opinionit të vëndës, shkencës albanologjike shqiptare, njëkohësisht dhe të huajve, për më tepër kur mori zhvillim të madh edhe turizmi. Pa. Dhe Durrësi, që në këtë periudhë pra, e kishte trasuar zhvillimin e tij si një qytet i mirëfill i turizmit arkeologjik. Pa. Pra, po flasim për një periudhë që Durrësi mbartë të vlerat veçanta si të turizmit, të historisë dhe arkeologjisë. Në fakt, ju nuk jeni vetëm njohës, një arkeolog shumë i shquar, por ju jeni edhe përfaqësues si disa grupeve arkeologjike që bëjnë zbulime jo vetëm brenda vendit tonë, por edhe jashtë, duke u shoqëruar sigurisht me arkeolog të huaj. Zoti i Tartari, në këndvështrimin tuaj, kush është vizioni për një qendër qytetërimi, për një qendër qyteti më sakt? Siç është Durrësi, siç janë qytetet e mëdha europiane që kanë histori dhe arkeologji, po flasim. Në këto 40-50 vjet të arkeologjisë në Durrës janë bërë pra zbulime të mëdha. Janë nxjerrë në dritë pjesërisht për arsye se qyteti që se ka ndërprerë asë njerë zhvillimin e ti, ose periullën ndërtimore asë njerë, deri në ditët tona, nuk kryon hapsirë nevojshme, mundësine nevojshme, që të dalin ansamble të plota të monumenteve të korave të ndryshme, ose të qohet deri në fundë, një monument i porsa zbuluar pjesërisht. Ndodhë nëryshe pastaj në qendra tjera si Apollonia, Butrinti e tjera tjera, të cilat janë braktisur në korat të ndryshme, dhe kjo specialisti, ose grupi i specialistve, grupi i arkeologëve, mund t'i ndjeki hapasapit dhe i në zbulimin e tyre përfundimtar, dhe të shofi qoftë funksionin e tyre, qoftë të rëndësin e tyre të përcaktoj pra vlerat e mirëfillta që ka monumenti. Ashtu. Po pëse nuk zbulohen këta? Ta zemë marim vetëm amfiteatrin. Pa. Në zbulimin e pjesëm të amfiteatrin, të kemi parasysh që deri tani është zbuluar vetëm një treta e ti, amfiteatrin Durrësit ka një formë vezake, formë eliptike, një rrethore ta zemë që ka Koloseu ose amfiteatër tjera të botës antike, në gjithë botën e njohur sot botën romake, për arsye se amfiteatri është ndërtimi mirëfillt romak, një rreth 240 amfiteatro, dhe amfiteatri i Durrësit, për nga përmasat e tij, për nga kapaciteti, hyn në amfiteatër mesatare të botës romake. Pra jo pak, garancia. Ajo tregon se sa i zhvilluar dhe sa i popullor ka qenë Durrësi. Ashtu për të ndërtuar një amfiteatr me kapacitetin 15 deri 20.000 vetë sa e ka kapacitetin amfiteatri i Durrësit, qyteti duhet kishte një popullsi prej 100.000 banorësh.
ishin të rallë qytetet e Mezdheut në shekullin 1-2 kur ndërtua amfiteatri, që të kishin një popullsi të tillë, një zhvillim të tillë, një kulturë të tillë, sa të kërkonin pra një monument kaq madhështor, kaq të madh, kaq të mrekullueshëm, siç është pra amfiteatri i Durrësit. Dhe në këto 40-50 vjet, siç u thash pra, gërmimet, sondazhet kanë qenë të vazhdueshme, sa që ne për shembull, që kemi punuar për vite të tëra në Durrës, njohim çdo pllumb tok nga nën toka e tij, dim se ku shtrihesh, pra, si shtrihesh qyteti në periudhën ta zem e qytetërimit grek, në periudhën helenistike, në periudhën romake, ose më të vonë, të antikitetit të vonë dhe të mesjetës së hershme, dhe i përmbami kësaj, kë karakteristike Durrësit është që nuk ka pasur, si që mund të ketë pasur qendra të tjera, zona me zhvillime të diferencume. Kështu që edhe zonifikimet e paraqitura deri më sot, që mjerisht nuk janë bërë, ose nuk janë kodifikuar nga studimet tona, nga studimet e specialistëve të Muzeut Arkeologjik të Durrësit, ose të bërthamës shkencore pra në këti muzeu, por janë bërë pikërisht nga të huaj, nga specialistët e Tiranës, që nuk e njohin fare në tokën e Durrësit. Nuk e njohin fare, nuk kanë qenë pranë zbulimeve tona. Biles, mund të thejmë edhe atë që na kanë pasur zilin pikërisht për këto zbulime, për këto monumente madhështore, që ne i paraqitëm botës shkencore. Kështu që edhe zonifikimi që diskutohet sot, zona A, zona B, nuk është i plot, nuk i qëndron asaj çka përmban në toka e Durrësit. Ashtu. Mjafton të ju themi vetëm një fakt të tillë. Me ato që dolën në lulishtin 1 maj, në lulishtin 1 maj, që është një nga qendrat kryesore të qytetit romak, me qendrën tregtare, me ato rrugët që i përmbante sistemi hipodamik, sistemi ortogonal, me sistemin e përsosur të kanaleve etj. Tregon se kjo lagje që në këto zonifikimet që bëjmë ne, quhesh tazem varoshi, qyteti i jashtëm, qyteti periferik, ose exobazari, ka një në literaturën arkeologjike dhe një emërtim të tillë, exobazari, pra, që ishte lagja e tregtarëve, siç kemi ne sot për shembull, këto tregjet, tregjet e tezgave, tregjet e sasavatëve, industriale, apo të futaprimave, pa. Ashtu, na del që pikërisht rreth kësaj qendre, të ketë qenë dhe një nga lagjet luksoze, të gjitha shtëpijat ose rënohet që kanë dalë aty, duke filluar nga Muzeu i Luftës në drejtim stacionit trenit, për gjatë rrugës së dëshmorëve, që ka qenë edhe në lashtësi një nga rrugët hyrëse të qytetit, një nga akset kryesore rrugore të qytetit, të ketë qenë një nga lagjet më luksoze, ashtu. Dhe, për derisa, kjo nuk përfshihet në zonën A ose në zonën B, në këtë zonë duhet të adhunojmë barbarisht, janë pra ca paradokse që Durrësi nuk duhet i pranoj dhe nuk duhet ti zbatoj. Pa. Ashtu. Përsa i përket parafyturimit tim, unë që dojë ja ka bërë të njohur dhe studiove të tjera, kam mendimin që Durrësi duhet të perceptohesh si një qytet ishullor, tamam si që ka qenë në lashti, qytet shtet, krejtësisht i veçantë nga qytetet e tjera të vendit,
Në qovë se dë realizohesh a i projekti mrekullueshëm venecian, që të hapesh kanali dhe të lidhesh një kanali lëndrus, krejtësisht i mundshëm, në përmjet si përfaqjes së ishkënetës që do lidhte portin verior të Durrësit, të qytrin Porto Romano, me urën e Daljanit, do kthehesh në të vërtet në një ishull, me një si përfaqje të banuar prej një më shumë se 110 hektarësh, ku zotër të këti vendi duhet ishin para se gjithash, jo popujt e ardhur, jo popullësia e ardhur, e futur me dhunë në qytet, po duhet ishin vëndësit, duhet ishin dursakët, të cilët do të bëheshin pronar të atyre që kishin, djersës që kishin dhënë nër vite, dhe do të administronin këtë qytet që solit deri në ditët tona këto vlerat të jashtëzakonshme, falë dhe natyrës që dha këto mundësi që nuk i kanë vëndet tjera, kryesisht detin, një zonë të butë me klimë mesdhetare, ku mund të bëhet gjithçka. Ku mund të bëhet gjithçka. Ku të gjithë mund të pasurohet. Pra, jemi duke folur për një projekt të cilin unë, me mendimin tim, do të quaja projekti Tartari, me qenë se ka një lloj konceptimi personal vizionar tuajin, për të ndalur në disa të tjera. Pra, si Durrësi si ishull, po tjetër Durrësi si... Shumë mirë. Etapa të tjera? Projekti Tartari nuk ka asgjë të veçantë, vetëm i qëndron konsekuent sistemit universal, urbanistik, që ka pasur jo vetëm Durrësi, po të gjitha qendrat e banora të Mesdheut, duke filluar që nga Fenikia, pra Siria, Palestina e tjerë, dhe duke hyrë dhe i thellë në Francë dhe në Angli. Ky është sistemi hipodamik ose sistemi ortogonal, i cili i ka qëndruar kohës. Dhe në këtë sistem, nga mëndje shumë të ndritura, si që kanë kjenë mëndjet e Grekisë lashtë, e kytetrimit Helen, që dhe sot e kësaj dite për shembull, ato janë pika referimi. Aristoteli, Platoni, Sokrati, Pitagora, etj. Që dhe sot e kësaj dite për shembull, nuk kemi shti themi teorisë e Pitagorës. Po, mbaj vetë emrin ati që e kryo. Ashtu, ose ta zem teorive të Sokratit, leksioneve të Sokratit, të Platonit, që kanë vlera universale dhe sot e kësaj dite. Kështu që i tillë është dhe sistemi hipodamik që ka marrë emri pikërisht nga arkitekti dhe urbanisti asaj kohe, hipodami. Ashtu. Dhe që aqë vërtet është kjo, pra, që ka qëndruar 2500-2600 vjetë, sa që dhe sot a i merët në konsiderat dhe disa qenë të reja, marrë për shembull New Yorkun, a i gjenë zbatimin dhe sot e kësaj dite. Në të janë përfshirë të gjithë faktorët që janë të detyrueshëm në sistemin urbanistik. Si që janë për shembull faktorët klimatik. Ndryshe është klima e Mesdheut, ndryshe është klima të zemë e Atlantikut, ose e detit zi e tjere tjere. Ka një klim të but, e tjere tjere. E cila pasqyrohet në ndërtime. Janë marë parasysh faktorët geofizik, janë marë parasysh faktorët sizmik, pra ndaj dhe në të vetëmi studim që u bërë Durrës nga Universiteti Peskarës në vitet 93-94, pikërisht ky sistem nuk u prek, dhe fletoria e parë që i kushtohesh arkeologjisë në Durrës përbënte në bazë kishte pikërisht sistemin hipodamik. Me ndërtesa uniforme, si që kanë të gjitha qytetet Italisë e ku diu çka, pra s'ka nevojë këtu për të ngritur grup të ri studimor. Janë uniforme të gjithë ndërtesat e këti pengu që thamle, nga Fenikia dhe në Francë. Një arkitektur historike. Një arkitektur historike, ku përcaktohet dhe gjyre ndërtesave, që duhet jetë në përpudhje në korrelacion, në sintoni me klimën. O bluja, o e bardha, diku përdoret e bardha, diku i mëshohet blus, etjere, po që kanë lidhje me qendrën e katërt, me detin, e kështu me radhë. Në qitë elementët që përbën një qytetërim. Në lartësi, jo më shumë se 3-4 metra, se kjo e zona sismike. Nuk të... Kushtë të ka thërë të zëtëri, që të bëshemi eksperimente
me ndërtime 10-15 kaqe etj. E ku diu çka? Plus pasaj që mos respektosh rigorozisht ato njolla që përmban çdo sistem, çdo studim urbanistik dhe që përmban të në mënyrë fanatike sistemi ortogonal dhe sistemi hipotamik. 1500 ta zemja si përfaqës banuar e 110 hektarësit që ka Durrësi, ky ishull, ky qytet ishull, ky qytet shtet, do të shfrytëzohesh për si përfaqë të banuar, do mbushesh me ndërtesa, pjesa tjetër pastaj i kushtohesh zonave të gjelbruara, ndërtimeve të mëdha, si stadiumeve etj., e kështu me radhë. Këndit të lojrave për fëmijët, e kështu me radhë. Po. A mund themi që Durrësi sot është arkeologjik dhe i ka këto vlera, apo kemi një arkeologji thuajse të shkatruar? Mirisht arkeologjia në këto 20-30 vjet të fundit në Durrës ka humbur shumë. Mua s'ma nxën më goja të them që Durrësi nuk ka më arkeologji, edhe vetë muzeu i ri i Durrësit, që nuk është i plot pra, a është bërë me qëllim, as është bërë me qëllim, mua pak më intereson, po më qërë në atë që me gjithë e lënë fonde kolosale, për të plotësuar muzeu arkeologjik, nuk u realizua jo, por fonde që u lënë tjere, u shpërndanë për gjërat dytësore, për zëvëndësimin e pemve, për zëvëndësimin e ndëniqimit, etj., dhe nuk u vua asnjë objekt tjetër që të pasiron dhe të paktën periudën nga shekulli 5, periudën e antiketitit vonë dhe mesjetës, që është po e pasur sa që është dhe periuda e arkaik, periuda arkaike e antiketitit helen ose antiketitit roman. Ashtu, dhe nuk ka si përfaqje dhe shi për të përgërmime, shumë nga monumentet para 90-ës, Durrësi numëronte 90 monumentet të vizitushme që mbroheshin nga shteti, dhe ishin në mbikëqyrjen e Institutit të Mbrojtjes Monumenteve, ishin në përgjegjësinë e tij, kuptove, që duhet të mirëmbajshin, duhet të konservoheshin, dhe të ishin në shfrytëzim të turizmit. Edhe nuk i kemi. Edhe në amfiteatër, mirisht, në amfiteatër, që mburemi se është një nga amfiteatrët më të famshme të Ballkanit etj., mjafton të kujtojmë thënien e misionit italian profesoreshës Sara Santoro, e cila e indignuar kur kuptoi më në fund se që po ndodhte me amfiteatrin, se që po ndodhte me arkeologjinë e Durrës, u largua njëre për gjithmonë një qyteti për të mos u kthyer më kurrë, dhe e përcaktoi amfiteatrin si një plerishte gjigande. Ashtu, pra, ky opinion i kësaj profesoreshe të nderuar është e ka marrë vesh i madh i vogël në botë. Ashtu. Të rrafim gjoksin e sa të duash bie fjala. Jo po kemi arkeologji, jo po kemi monumente, jo po kemi amfiteatrin, para fjalës së kësaj specialiste, nuk shkon më çdo gjë, kupton? Të gjitha reklamat bien poshtë. Po. Shfuqizohen. Zoti Tartar, jemi në aktualitetin e zhvillimit të një investimi, i cilësuar gjigant në fakt që do t'i shërbej shumë brezave të senesërmes, si që është projekti Veliera, i konceptuar, i studiuar dhe i miratuar sigurisht, por për të vënë në zbatim nga studio e huaj. Pra, jemi përballë një fakti që nuk ka kapacitete Shqipëria, pse jo dhe Durrësi, për të konceptuar në mënyrën e saj Durrësin e antikitetit dhe për ta vënë në shërbim të gjitha brezave, jo vetëm të atyre të nesërmëve. Patyshim, unë nuk duhet të zgjatem, jam prononcuar edhe herë tjetër, është një krim i madh. Mund të themi bile se nga që s'ka mbetur gjë tjetër në Durrës tashti, se çfarë të atakohet, çfarë të prishet, çfarë të deformohet, në një metamorfozë tjetër e ku diun çka, për mua nuk shoh ne gjë tjetër. Janë dhënuar të gjitha ato që kanë përbërë botën intime të qytetarit Durrësit. Ne nuk kemi një rrugë ta zemë referenci, një rrugë të vjetër, një shtëpi karakteristike etj., kur qytetet e tjera
jo vetëm që luajnë me fanatizëm të të gjitha fazave tjere tjere, së të lenë t'i prekësh, por dhe një pemë, për shembull, për një pemë këtë të shkurisht, do të zëvendësosh me një pemë tjetër, duhet të mbledhësh gjithë komunitetin, të vendosi ai, dhe jo të vendosi për shembull një kryetar bashkie, ose një grup në punësit që janë pranë ti e tjere tjere, pra në këtë mënyrë, në këtë arbitraritet, që nuk pranohet dhe që nuk duhet pranohet të kur. Kështu që, për rastin konkret pra, të tashëkytës Venera, unë shof shkatrimin e dëshmive të papërsëritshme historike të fazave të ndryshme që ka Durrësi pikërisht në këtë zonë, që janë të papërsëritshme dhe s'kemi ku i kërkojmë, ose ku i gjejmë në vendet tjera. Pa. Zoti Tartari, në këndë vështrimin tuaj, pse përmbytet Durrësi, ndërkohë që vite më parë të gjithë e hedhin poshtë këtë, që nuk ka ndodhur fenomene të tilla? Prasyre thjese, duke më spasur të zem, një studim urban, nuk ka dhe një studim për atë që është kryesore, që është shumë jetësore për qytetin, si që është sistemi i kanalizimeve. Në këtëm të referohemi në këtë rast antikitetit. Durrësi ka pasur një rjet të përsosur kanalesh nëntoksore higjeno-sanitare, të cilat janë shfrytzuar për qindra mijëra vjetë. Në qoftë se janë ndërtuar bie fjala, aty nga shekulli 4-5 i erës sonë, kanë arritur deri në vitin të paktën, unë mbaj mend që, kur bëheshin garat e notit, diku ku është drejtoria e Hekurudhësot, ku kanë qenë ca kasapane, aty bëheshin garat e notit, dhe aty si për ujt, shife shkurizi i njërit prej këtyre kanaleve, higjeno-sanitare të Durrësit, antik, ashtu. Dhe, a i vazhdojnë dhe të mlidhë dhe pra ujën të shiut, dhe ujën të zeza, dhe ti depozitonë dhe diku aty pranë. Mbas i pastrosh njërë 10 vjetë, njërë 15 vjetë e tjere tjere, ka pasu një sistem të përsosur, pusetash, shkavare, shkizbritesh, poshtë, e kështu me rralë. Ka kjerë një sistem me gjithmen, këmëtën, që ishte një kryevepre e ingjirisë, sa saj kohë. Si që është për shembull unike dhe këto kanalet bashkë me pusetat e ujësielësit antik të Durrësit në kodet e Rashbullit dhe Arapajt. Ashtu. Ne këte nuk e kemi. Ne këto të themi për shembull për masat e këtyre kanaleve të lashta. Kolektori kryesor ka një lartësi 2 metra e 20. Një gjërësi 1.50 dhe 1.80. Pra që mund të hejtë si njeri ju, mund të bëjë shetitjen të. Krasoni me kanalet e sotme që mund të bëjnë, me kolektorit e sotme që mund të bëjnë, ose me mirëmbajtjen e tyre të herë pasershme. Dhe rrjedhimisht, për dhe i sa, nuk e dimensionet caktuara, studimet caktuara, se kanalet nuk bëjnë në rastisht, në bastë të popullsis, në bastë të ambjenteve që ka një zonë të caktuar banimi, apo jo? Po. Bëhet dhe përcaktohet dhe dimensioni për masat e kanale. E kanale. Pas taj studiohet tereni, pjesia, ekshtu me rralë, kundet të depozitosh, deboratorët e pastrimit të ujnave, ekshtu me rralë. Po. Ka një infrastrukturë më vete. Po. Në atë kohë për shembull, të gjitha ishin të studiora, pasqyroheshin në planet urbanistike të qytetit, të Durrësit të atërshëm. Kurse sot, ne nuk shohim asgjë, të afishohet, të faktën të shifet, le pastaj të merren vërejtjet, të merren sugjerimet nga specialistë të fushave, edhe nga qytetarë të thjeshtë. Ndërkohë që realiteti mbi sistemin administrativ thotë që janë shtuar institucionet përgjegjëse, profesionale, në lidhje edhe me fushën arkeologjisë dhe të këtyre. Ndërkohë që kemi... Valet sa e duar dhe si e bëjnë punë. Po, studime a profesionale, por edhe të ndikuara nga interesat, besoj. Mos nuk... Të lejnë shumë për të shirojnë. Mos nuk duhet kemi një qasje politike? Referencë që dëgjuam kohët e fundit, dhe fjallat që, për këtë Venerën është marrë të zemë bendimi
e dy gjerve italian. Po. Këtë qënë pikërisht, dhe aftë që, kush jenë këto zëtëri? Si marrin guximin këto, qofshin edhe urbanist të përsosur e tjere tjere. Nuk bëhet kursesi studimi i qyteti, me vlera kaj të qmura e tjere tjere, nga një person i veçant. Ose të bëhet për shemë një studim pjesor. Këpër, kur ti nuk njef qytetin, nuk njef vlerët e tjere tjere tjere. Nuk pranohet, edhe me siguri këtë të qojnë të kato që po thuan dhe vazhdojnë të thuan të konflikti interesave. Të konflikti interesave. Aty ka vetëm interesa, adhë i zhverishe, etjere, etjere. Asi një tjetër. Zotit Artari, jam shumë kurioze të di, nëse do t'ishit kure bashkjak i qytetit të Durrësit, qëfar nuk do t'kishit bërë nëse është bërë keq, dhe qëfar do t'bënit për mirë për t'a zhvilluar më tej këtë qytet? Këtë kërështë identitetë është e pamundur, vetëm duke i referuar amortizimeve, që të prishësh ati që është bërë shumë keqë, të prishësh pra, ta justifikosh çdo gjë me këtë vështrim, pra, që nuk pasqyron asgjë, është një banalitet urban, dhe që të rivlerësosh ato që kanë mbetur, nga Durrësi vjetër. Kjo mjerë ishtë janë shumë pak. Në krasim me si përfaqin e banuar të qytetit, ose me shtrirë që kanë marë qytetit të ashtë. Në ratë të parë, unë jam kategorik që në qytetin e vjetër, në qendër historike të qytetit, mos të bëhet asë një ndërtim. Në qovë se Durrësi për shembull, donë të shtrihet, donë të thrasë edhe popullsi tjetër, donë të shtohet nga arat demografike, le t'i drejtohet kondrave të rashmudit, të dalim atan kondrave në drejtim Tiranës. Dhe jo Tiranat të vinë në drejtimin tonë. Dhe jo Tiranat në apushtojnë Durrësit. Si përfaqja e Durrësit është e përcaktuar, është e kushtëzuar nga të faktorit që përmendë më, dhe që nuk më të mbaj, ashtu që është çdo ishull, një popullsi më shumë se 50-60 mijë banorë. Këtu jam kategorik dhe i prerë. Po, e ndërko, a jeni i mendimit, zotit Artari, që kushdo udhëheqës, qeverisës, edhe politik i një qyteti, minimumi duhet këtë informacionin edhe nëse jo të këshilohet dhe të mirë këshilohet për të bërë ndryshime kaq madhore? Aja është e domosdoshme. Politikat në çdo fushë dhe i bëjë specialisti, aji duhet jetë suksesi i çdo pushtetari, sa më shumë të konsultohet, sa më shumë mundje të ketë, mundje të ndritura, mundje të shquara, etjere, aji pa gabime dhe bëjnë, aqë më i vlepshëm dhe të kjetë kontributi ti. Po, ka patur disa reagime në lidhe me këto ndryshime që po ndodhin për këte investim që në fakt për ndërhyjnë arkeologjisë në një farë mënyre. Është shoqëria civile e cila ka ndërmarrë disa hapa dhe nisma për ta konkretizuar edhe mbrëmjen e sotme me një protest tjetër deri në orët e mëngjesit. Si e vlerësoni ju këte iniciativë? Unë e shëkërinë civile e vlesoj për asë gjithash në misionin që ka ajo për të kryuar një ndërgjegje kytetare, për të ndërgjegjësuar banorët vëndës të Durrësit, aqë se kanë mbetur, për të thritur mëndjes se qëfar pëhumbin dhe qëfar i remëndja të fitojnë nga kërë katarahur që më bëhet. Pra, tani për tani, kështu e shofë. Jo se do shpëtojnë ose do bëjnë e gjithë madhe. Êshtë e pamundur që të bëhet në e gjithë madhe për Durrësit, kështu që është katandisur. Siq, ka dalë nga loja dhe plajë i mrekullushëm i ti, që ne kishtë e zini gjithë botë.
Pse ka dal nga loja, pse mendoni kështu? Për arsye se ai nuk është as qendër e banuar, se nuk respekton asnjë kriter. Nuk ndërtohen banesat punë njëra me tjetër, ka rregulla çdo gjë. Ka rregulla. Njeriu si kush do mëzoshëm ka ajrin, t'ket ajrin, t'ket hapsirën e ti. Edhe një rër kur të ri, për shembull, duhet ketë, çdo njeri duhet ketë 3-4 metra pronë të ti, që mos beziset nga tjetëri, ku diu në qka. Ja regullë që janë të përcaktuar këto, që duhet respektuar. Plus pasaj raportet me natyrë, raportet me blerimin e ku diu në qka. Me ujt, me këto infrastrukturat që përbendëm e tjera tjera. Dhe me gjelbërimin, pa dyshim, me mushkurin e qytetit. Kurse ne s'kemi respektuar atë gjëtë, shtrejme. Ju vini nga një përvoj shumë e madhe në fushën e historisë dhe arkeologjisë, zoti Tartari, dhe sigurisht kam përshtypjen që jeni një mbrojtës i madh i vlerave të hershme dhe të antikitetit. Po në optikën tuaj, Durrësi modern është ky që po zhvillohet sot, apo mund të ishte ndryshe? Nuk e quaj shoh asgjë moderne këtu, bides jo çdo gjë që konsiderohet moderne, i shërben zhvillimit. Jo unë, nuk e them unë, po e thot shumë kush sot, që këto ndërtimet prej betoni, ose për shembo ondre që pati shqiptari, rinia shqiptare, për të futur këto veturat e kompjuteret e tjera tjera, po dalin zhgënjyse, që kanë më tepër pasoja, se sa? Të mira, dobi. Se sa të mira, se sa dobi. Edhe unë këshu e shofë. Betoni dhejë të ashti, në mënyrë që qanë përdu, si nuk i e pasgjë. Nuk i e pasgjë. Vjen një huaj, që do në gjovi Durrësin, për betonin do vjej. Që do shofi? Mos ka një molekuli këtu, mos ka një realizim teknik, që se ka parej në bot. Ti ishit ju një shëqëruesi ti, qëfar mund t'i tregonit për shëmbu? Kam shumë përshirë, unë kam shëqëruar mirë delegacione, mirë turistët tjene tjene. Ashtu, që kanë gjenjë me përshqipet më të mira, por ama kisha qëfar t'i tregoja. Në radhë të parë, ishin 30 monumente, 30 monumente, dhe çdo njëri prej tyre kishte një histori të shkëlqyer. Se çdo objekt, edhe objekti i veçantë, pse quhet dëshmi ai? Po. Sa ai jep një indic, apo jo? Jep një të dhënë, edhe një cop ene. Jep një cop ene. Jep të dhënë për kohën, jep të dhënë për punishten, jep të dhënë për lëndët e para e tjere tjere. Pra, këto i takoj të gjitha zhvillimit, ashtu. Je pra një informacion, ashtu. Kurse, këto të sot me të qëfar informacion e apin? Ashtu. Pra, nga 10 minuta si kur ti flisja unë, të huajit, për gjdo monument, mërë me ti, hajtë të më thënde, po amarë më profesor, po në lodhe, në shkatarove, po nuk dërë e apesh një 10 minutë, së pak të të pimi kafe të amarin vetën, këshumë dashim në me të huajit. Po. Veç opinionit shumë pozitiv, pra, që kryosh që, me gjithmen, Durrësi është qyteti i vlerave, apo jo, Durrësi është, a i që thamë ne, një qytet që është unik në botën mezetare, me këtë histori, me këtë ngjarje, me këtë figurat të lavdishme, kuptën që ka, kë, edhe sot e kësa dite, nuk përjetësohën në vepra arti, nuk i kemi në vepra arti të paktën. Gjëja më do mëzoshme që du më të bësh, por asë të greje binan për i betoni, të përgjëtsoj e këto figurat s'kjura, apo jo, që kanë bëtën që kanë si e Durrësit dhe në ditët tona, apo jo, dhe që i bëjnë dherë Durrësit, që e fusin në hartën të zemë, ose që mund të fusin në hartën e turizmit elitar, turizmit preferencial, tjere tjere, apo jo. Se në përbjetë këtyre njërave, që ka? 1, 2, 3, 4, 5. Pastaj, hotelet, restorantet dhe kazinot janë të fundit. Nuk e joshin
turistin. Turistin e joshin pikërisht këto vlerat mirëfillta që ka. Po. Monumentet, që nuk i gjen në vende, në vendin e vet. Që ka, dhe që të regojnë kulturën, qytetërimin e një populli të lashtë që është populli hynë. Ose vazhdimësin e pandërprerë, që dhe kjo është një veçori e popullit tonë, vazhdimësin e pandërprerë i lirë shqiptare. Po. Që se kanë tjerë. Se kanë për shembull slavët. Për ta ruajtur këtë elementin e lirik apo jo shqiptar. Se kanë tërshëm. Se kanë të zënë fisin gjermane. E kërkojnë e ku diun çka s'kan gojën. Po. Ashtu, s'kan gojën. Se nuk janë autokton, janë të ardhur. Janë barbar, janë të ardhur. Kurse ne kemi vendis. Jemi autokton. Zoti Tartari thjesht për kuriozitet edhe për të mësuar diçka, a ka instanca ndërkombëtare të cilat janë të interesuara mbi objektet arkeologjike dhe historike që disponon Durrësi 2700 vjeçar? Patjetër. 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 Ashtu. Durrësi ka qenë në këtë domandis ka herët. Kindra vjetë për para të ulltarve dhe studiusve të uaj, vazhdo të jetë edhe pse është katë njësu në këtë deregje në kendët vëmëndjes së misioneve të specializuara arkeologike, folklorike, etnografike, të studiusve nga mbarbota, mjaftojmë të kujtojmë që edhe sot e kësaj dite në Durrës veprojnë misionet të rëndësishme franceze, italiane, kanë qenë për atë kohësh angleze, amerikane, germane, e kështu me radhë. Por, vëmendja është kuptohet edhe në institucionet ndërkombëtare, të cilat janë të ndërgjegjësuara për vlerat që ka qyteti, janë të interesuara që këto vlera mos shkatërohen, të mbrohen, ashtu, ne kemi kaq vite bie fjala, që kurse filloi zbulimi i amfiteatrit, që bëjmë propozimin që të paktën amfiteatri dhe nëpërmjet amfiteatrit Durrësi të futesh në objektet e mbrojtura nga UNESCO. Po. Siç u futa më vonë, shumë më vonë se Durrësi, qyteti muzej Beratit, qyteti muzej Gjirokastës, e kështu me rrallë. Po. Po kishte rrallë Durrësi, se Durrësi përfaqëson dhe Shqipërinë. Me ato që tha apo jo? Me qytetërimin, historinë dhe gjithçka. Me monumentet e zbuluara, me perspektivën, me perspektivën e arkeologjisë, kupton? Ashtu, dhe perspektiva e arkeologjisë që e ndritur, që kurse u ndërtua muzeu i ri arkeologjik i Durrësit, që se ka dhe sot e këse dite, se ka s'një vëndi Balkanit, kuptën? Pa. Ashtë që është një muzej shkëllqyër, me gjithë atë si përfaqe. Plus pas ta i shtoj dhe parkur në arkeologjik që fillon dhe nga hyrja e portit, gjithë e lulishtja, që nëse dhe kjuaj qeditori e Taulandia, hynte në ansamblin arkeologjik të Durrësit, dhe do vendoseshin objektet monumentale. Do restaroheshin templi, fasada ndërtesa që tjere tjere. Dhe kam betur në një tektuk, në një kolon, në një gjurëm të këti parku. Se, u deformua, u prish, si që prish edhe shumë gjëra tjera. Pra, që në atë kohë, mund të futesh, u bo propozimi për të futur të pakten amfiteatrin, ose të zem, mozaikun bukuroshe e Durrësit, që është nga mozaikut, e shkëllqyër të kohës antike. Zoti Tartari, ishte vërtet një kënaqësi që neve zhvilluam këtë emision bashkë edhe për gjithë teleshikuesit mbi informacionin, mbi gjithë shka që dhamë. Edhe për juve, unë do të nuk u thedova në me ki kam trajtuar edhe herë tjetër. Po. Por, unë mundove edhe herë të vej theksin në atë që ka pëndodhë në Durrës, me shpresën se është momentit është një për t'i thënë ndalë, për t'i thënë sos kësaj katra ure,
që s'na qën asgjë kundi, vetëm në humjen e identitetit tonë, e fizionomisë së shkëlqyer urbane që kishte Durrësi jonë, pra qyteti jonë, dhe me shpresë që të zëvendësohen nga zbulimet tjera të rëndësishme në qytet, që të plotësojnë këto që humbëm gjatë kohërave. Shumë bukur. Faleminderit zoti Tartari. Të nderuar dreshikues, ne këtu kemi ardhur në minutat e fundit të emisionit Dyra, duke u falendëruar edhe ju për vëmendjen që na kushtuat në minutat e këtij emisioni. Do të rishihemi në emisionet e ardhshme. Faleminderit.